nuk është detyrë e lehtë në veçanti, sepse jemi ne që i kemi nënë me shkenë këmbëve tona, 2 vite e gjysmë, me premtime të rreme. Jo pak njerëz e ndoqën këtë rrugë, jo për veten e tyre, por për besimin dhe bindjet që kanë. Edhe së fundmi, edhe në protestat e thirura, së fundmi. Por, për fat keq, revolucioni u flijua. Revolucioni i shpallur me bujë u flijua për 2 komisione hetimore. Njëri prej cilve, sot u njoftua që kanë mbaruar hetimet, dhe që do të komunikohen akuzat, dhe që me drejtën e ligjit dhe pritshmëritë e qytetarëve, nga Ilir Beqa me shok do të shkojnë në burg, sepse kanë vjedhur, këta kanë rënë dakord në grejnë komision, ta hetojnë, shofin çfarë shkelish administrative kanë bërë, dhe t'i propozojnë Edi Ramës që të përmirësojmë ligjet. Për këtë u shit revolucioni premtuar kurbinazve dhe gjithë demokratëve shqiptarë. Ka ardhur koha ta vëmë gishtin plag. Kjo është një plag e madhe. Ku ndoshta të gjithë kemi pak gisht, kush më shumë e kush më pak, unë sigurisht më shumë se shumica për jush. Shpresa e rreme është leadership i rrem. Ku është revolucioni? Ku është përmbysja e Edi Ramës? Cila është fitorja që i shetë sot demokratët kurbinit që i more pas vetes me premtimin se do të arrëzojë Edi Ramën? Ku është bashkia kurbinit? Të gjitha kanë avulluar si iluzione, sepse nisen me një pretendim të rrem, pa diskutim. Vendimet që kam marrë kanë qenë vendimet vështira, por kanë qenë të orientuara nga e mira e Partisë Demokratike. Dhe s'kam fshehur asnjëherë peshën e rëndë këtyre vendimeve, por pa cilat, sot nuk do të kishim Parti Demokratike fare. Izolimi do të ishte i plot, qertulli do të ishte i plot për gjithë. Kështu është, kjo është e vërteta. Është lehtë të pretendosh se ajo që unë bëra dhe thash ishte e pavërteta, dhe se të vërtetën e ka monopol vetëm një palë, por ja pra ku na colli e vërtetë atyre, që gjithçka ishte për interesin e tyre personal. Edhe unë mund të kisha marrë vendime për interesin tim personal. Të shtyja vendimet e rëndësishme. Mos t'i merja unë ato vendime, që më takonin, sepse më ngarkuat ju me statut e përgjegjësi politike, se përgjegjësia politike e leadershipit nuk duket kur gjërat janë mirë, por kur gjërat nuk janë mirë, se leadershipi i vërtet provot tamam, atëherë, kur zgjedhja vjen, kur të mblidhet ngushtë dhe zgjedhja vjen, do sakrifikosh grupin që t'ka zgjedhur për t'u dhequr, apo vetën tënde. Aty është leadershipi i vërtet. Jo të nisësh një betejë personale dhe të marrësh me vete interesat e gjithë demokratëve dhe gjithë opozitarëve të Shqipërisë. Prapë për interesa personale. Jo vetëm komisioni hetimor për sterilizimin tani që presim të shkojnë në burg Ilir Beqa, ka 0 vlerë. Përpjekja për të korrigjuar ligjet e Edi Ramës. Ky është revolucioni. A thua se ka nevojë Edi Rama për ligje që të vjedh? Ka nevojë për ligje të rënoj shqiptarët. Ligjet janë problemi. Por akoma më keq. Ajo që nuk duket është edhe më e keqe, nuk duket për syrin e pastërvitur, por ju e kuptoni, e kuptojnë të gjithë demokratët. Edhe ata që janë mbledhur në këtë sallë e në salla tjera nën premtime të rreme. Se diku tjetër flen lepuri. Te marrveshja famkeqe e kushtetutës 2008 për të mbajtur monopolin për kandidatët për deputet, për të kontrolluar sistemin politik, siç ju ka lënë trashëgimi Ramizalia. Edhe pse kjo në këtë formë mund vi vetëm me një çmim shumë të lartë, jo thjesht për demokratët, por për gjithë Shqipërinë, për gjithë kombin, me çmimin e lartë të konsolidimit të pushtetit Edi Ramës dhe rrënimit të opozitës shqiptare. Po kaq që bën atyre. Kaq që bën atyre që edhe në këtë sallë, e në sallat tjera, më është thënë dhe me drejtë u katapultuan pas një merit si kandidat për deputet. Dhe që e kanë frikë.